sot jemi në një bisedë post për gjithë sa ka ndodhur në atë spektakël të mbrëmshëm i cili te i kaloi çdo limit teknologjik të ekraneve shqiptare. Gjithashtu, po në kulm ishte edhe tensioni brenda këtij eksperimenti social që po vjen drejt fundit, duke qenë se kemi tani më edhe datën e finales. E po te kjo finale kemi dhe dy emrat e parë që shkojnë në nominim. Shumë i diskutuar ky nominim, Brikena bashkë me veten Çoj dhe Selin, dhe do të flasim për të gjitha. Qëndrojmë tek Selin the Queen, materiali i parë për cilin diskutojmë dhe sigurisht që parashikoj që do të ketë shumë diskutim. Mbrëmja e djeshme dhuroi emocione të gjitha llojeve në një spektakël që zgjati deri në orët e para të mëngjesit. Me një linjë jete që emocionoi publikun, Selin tregoi disa anë të tjera të vajzës së fortë, e hera herës të perceptuar si të akullt. Unë zgjodha të tregoja një anë timen rebele dhe mos kokçarse, si një mask për të tjerët që asnjëherë të mos kuptonin se jeta ime po kalonte në ca ujëra të turbullta. Një përqafim në krahët e nënës, duket se e forcoi Selin edhe më shumë për të shkuar deri në fund këtij rrugtimi jo të lehtë për të. A shkoi ajo drejt fitores me zgjedhjen dhe emocionet e një mbrëmjeje si e djeshmja? Diskutojmë Gazu i Kashi, Eriola Doçi, Mardiola Baco, Stenaldo Mhilli, gjithashtu në panelin ton. Kënaqësi që të kam Stenaldo në panel sot për diskutuar edhe të shpreh dhe komplimente për Bigun. Pjeta, faleminderit shumë qef që jam unë me ju edhe që kam 3 panelistë fantastikë dhe i gazetare, një prezentuese të llojit tënd përballë, është gjithmonë qef. Faleminderit, e vlerësoj Stenaldo, ndërkohë që do të kemi nëpërmjet Skype nga Amerika dhe Eduard Dedën, i cili na bashkohet për pak, por për ndenjur tek ky argument dhe tek ky diskutim. Shumë të qetë më dukeni, ndërkohë që tensionet e këtij eksperimenti social shkuan mbrëm. Sa të duar Stenaldo, apo jo? Shkuan patjetër. Unë isha ulur aty në Prime, e pash, e ndoqa. Big Brother i vështirë, Bjeta, Big Brother i vështirë ka qenë, dhe për Selin që mbrëm ishte qershia mbi tort në program, unë e di që ajo e ka ndjerë dhe i është dashur të përballet me shumë çka ndërsa ka qëndruar në atë shtëpi. Jo, dhe më kot, kur unë vetë dola nga shtëpia, thash, nëse dua unë, vullneti im është që të fitoj mali. Por ajo vajza aty brenda ka dhënë ka një mesazh të fortë për qëndrueshmërinë e saj, e di që nga njëra është gjykuar e ftohtë, është gjykuar me vërtet e akullt, edhe ka një anë personalitetit të saj që nuk është kaq kollaj të afrohesh me Selin. Ama Big Brother i ka qenë jashpër, dhe të them të drejtën, edhe pse imi tani më ka mbaruar dhe unë i kam qëndruar disi larg edhe komenteve për programin ku kam qenë vetë pjesë për këtë edicion, por ka patur përballë Selinit një mënyrë të poshërqasje nga pjesëtarë të tjerë të asaj shtëpie. Nga kush kryesisht? Nga Rogerti absolutisht. Mënyra se si ai është qasur asaj vajzës. Tani, unë kam një histori me këtë gjë, sepse sa e Rogerti i drejtoi Selinit në mënyrat e tij të shëmtuara dhe për mua komplet të padenja, shpresoj ta mendojnë shumë si unë këtë gjë në këtë pikë. Unë vetë nuk rezistoja dot dhe nuk rria dot pa u përfshirë. Më dukej e pamundur që unë të isha në një shtëpi me një vajzë që fyej në këtë lloj mënyre dhe unë të rria duar kryq. Dhe shpesh herë unë isha i përfshirë në diskutimet e forta të tij me Selinin, sepse më dukej me të vërtet një qasje krejt e gabuar për mua. Dhe që s'rrihet dot indiferent. Absolutisht, nuk mund të rrihet kur indiferencë për ballë se qasja e saj Stenaldo kundrejt banorëve të tjerë, se le të themi për mendimin tim mban kurorën për sa i përket ofendimin nga gjinia femërore. Ariola, tani duhet pa edhe kjo gjë e tjetër. Domethënë patjetër që Selin ka lëshuar fjalët e veta aty brenda, ë? Dhe vazhdon lëshon. Po patjetër, duhet kuptojmë këtë gjë. Unë vetë mua vetë më është dashur të zbres shkallë që të përballem me banor të ndryshëm që i kam patur në shtëpi. Sepse kur ne ndërtojmë një atmosferë ku fyerja zëvend, ku fjala e shëmtuar zëvend, ku ne fusim brenda familje, mamae, babae, ku di unë me radh, atëherë personi që nuk dëshiron të përfshihet në fyerje, sikur se kam qenë unë, po jam i sigurt edhe sikur se është Selin, mendon dhe thot,
si t'i drejtojmë njerëzve me cilët unë jetoj ndryshe. Domethënë dikur në fund ditës ëngjëj nuk jemi, ëh. Domethënë kur ne ngacmohemi deri në atë pikë sa që gjëja nuk mban më, do të detyrohemi të bërtasim, të ngrem zërin, të flasim fort, të përgjigjemi edhe me fjalë të shëmtuara ndoshta. Pra ishe si kundër përgjigje, të gabuara apo jo? Kaq dua të. Jo, patjetër. Tani ne e dim që në një botë ideale ne duhet gjithë themi të lutem dhe faleminderit 17 herë në fjali. Fjalët magjike, nuk fjalët magjike. Ashtu dhe. Të lutem, më fal, faleminderit. Pikërisht. Po tani janë gjë tjetër ofezat, janë gjë tjetër sharrje dhe denigrime. Ajo që do të thoja unë, si kundër e thatë edhe ju Bjeta, dhe këtu i bashkojmë dhe Stenaldos, jam shumë dakord deri në këtë pikë të bisedës me Stenaldon, përderisa është një eksperiment social nxori në pa atë problematikën më të madhe që ka shoqëria jonë shqiptare sot. Ata dashur pa dashur bëjnë përfaqësues të një pjese të shoqërisë ose në tërësi të kësaj shoqërie, sepse janë dinamika. Jemi të gjithë, jemi të gjithë, është një mini kampion praktikisht i shoqërisë aty brenda. Dhe si një eksperiment social ajo që në asnjë vend nuk e kam dëgjuar është aty kishte shumë mizogjini. Si nga burrat, po edhe mizogjeni të brendësuar, që rrallë njerëz e njohin përveç se psikolog dhe filozof, që këtë pak tjetër dikush duhet ta thoj, mizogjenia e brendësuar është ajo lufta e grave ndaj njëra tjetrës me fyerje, denigrime, poshtrime dhe prekje në moral. Këtu në këtë Big Brother, duhet thënë, është bërë si flamur i madh fyerja dhe përdosja e moralit femëror. Ndërkohë që unë prisja nga vajzat që të ishin mbizotëruese dhe nuk jam një feministe ekstremiste, sepse nuk financohem nga askush, jam një person totalisht i lirë dhe i depolitizuar. Mirë, mund të jesh edhe feministe e pas sponsorizuar. Po jam një feministe reale, e cila nuk kërkon kur të poshtroj një femër, po kurse si të poshtroj dhe një burr. Jam një grua e cila e vlerësoj punën e shumë grave para nesh për të arritur në lirshmërinë që ne kemi sot, mirë po nuk do doja kurse si që të nisur nga dogmat trampiste, femrat shqiptare të ngrihen dhe lirinë seksuale, lirinë e fjalës, lirinë e të vepruarit dhe lirinë e të menduarit t'ia shtypnin njëra tjetrës. Kjo mua më emocionon pafund. Dhe duhet thënë që në këtë Big Brother nuk është puna është toleruar, sepse kjo është fakt real. Në Shqipëri ndodh, mblidhen 5 burra, lozin domino ose poker apo ku dëgjon çlozin nëpër lokale dhe fyejnë dhe mbajnë në gojë. Dy vajza shohin një vajzë të bukur. Është e njëjta situatë për të cilën deputete femra në parlament diskredituar, janë pikërisht për gjuhën seksiste, bullizuese të tyre në parlament.